Situata e mbetjeve në Golem mbetet kritike prej një jave, ku pavarësisht apelit të banorëve dhe turistëve, Bashkia e Kavajës nuk ka ndërmarrë asnjë veprim për pastrimin e tyre. Pamjet që shohim shoqërojnë përditshmërinë e qytetarëve dhe turistëve, të cilët janë të detyruar të jetojnë me ndotjen dhe me frikën e sëmundjeve të ndryshme. Ish futbollisti Andi Lila shprehet se më shumë se pa aftësi e pushtetit vendor, kjo situatë duket një skenar i mafjes së plehrave. Fatkeqësisht, ai që qytetarët e Kavajës dhe Durrësit po përjetojnë është një skenë kriminale që po ndërtohet duke dëmtuar shëndetin e qytetarëve me qëllim pasurimin e klientëve të Edi Ramës. Për të çuar para te mafia e incernatorëve, plehrat po lihen me qëllim jashtë kontrollit për të nxitur një krizë dhe pastaj për të ofruar një zgjidhje nga ata që prodhuan të krizë. Një lojë e tillë me kërcënimin e shëndetit të qytetarëve u krye edhe nga Bashkia Durrës, e cila mbyti qytetin me plehra derisa kaloi në Këshillin Bashkiak vendimin për t'i çuar plehrat në inceneratorin e Klodian Zotos në Sharr. Një situatë e tillë është përsëritur edhe në Bashkinë Peqin, ndërkohë që Partia Demokratike i ka kërkuar spak të hetojë mbi këto skenar, para se pasojat për ambientin dhe shëndetin e njerëzve të jenë të parikuperueshme.